Pasyra e shtypit të kësaj të premte datës 18 mars 2022 do të filloj me gazetën shqiptare. Titulli kryesor i kësaj gazete është Rama me furnizuesit e ushqimeve, çmimet do të vendosen nga bordi. Kryeministri tregtarëve harrojnë në fitimin, çmimet do të jenë njësoj. Kryeministri parlamentaron heqjen e licencave dhe paraqet planin e masave, do të heqim nga mbrojtja familjet që shpenzojnë shumë energji. Për më shumë në faqen 4 të gazetës shqiptare. Në foto është udhëheqësi që ka tërhequr veshin të gjithë tregtarëve. Ish eurodeputeti provon pajtimin, Lulzim Basha bëj gjithçka për të mirën e Partisë Demokratike. Përfaqësuesi Partia Popullore Europiane Elmar Brook në Tiranë, Grida Duma duhet të dalim nga cicmicet, Basha duhet lexoj rezultatin e 6 marsit. Për më shumë në faqen 2 të gazetës shqiptare. Opinionet e ditës sotme në këtë të përditshme, fillimisht nga Dritan Hila, e vetmja vdekje që ia vlen në faqen 20. Ndërsa në faqen 21 nga Spartak Gjela, a do ta likuidojnë Putinin, generalet dhe oligarkët e tregut në Moskë. Arestimet, zbardhen, përgjimet e Elsa Lilës, erdhe këtu, si në Shqipëri, duhet një mik në shtet në faqen 9. Shifrat, ku po shkojnë Ukrainasit, ja vendet që kanë planuar 2.8 milion refugjat lufte në faqen 16 dhe 17 të kësaj gazete. Bamir Topi promovon betejat e humburat të Tiranës, ish presidenti Republikës në këtë libër, them të vërtetat e mia. Nuk është vepër e një individi, çdo njeri ka kontribut për mirë apo për keq, në faqen 5. Presidenti Lirmeta përshëndet nisjen e TAP, ky projekt rriti ndjeshëm pavarësinë e Europës nga gazi rus, për më shumë në faqen 6 të gazetës shqiptare. Pasyra jo në shtypi do të vijoj tani me titull kryesor të gazetës Panorama. Pensionistët kompensimi, kush e përfiton 3.000 lekshin në faqen 7. Kryeministri Edi Rama e hiqdor nga tregu i lirë, lajmëron kontrole dhe konfiskime ndaj biznesit, ngrihet bordi për caktimin e çmimeve, bizneseve u kërkohet të punojnë pa fitime në faqen 2 dhe 3. Dhe korekt si për ditë, si sahat zviceran, gazeta Panorama nuk haron të vazhdoj të zbuloj jetën e panjohur të shokut Enver. Djali i Mehmetit ka lënë 2-3 çupa, ka bërë skandale shënimet e Enverit për Mehmetin pas fejesës së djalit me Turdiun. Publikohen pjesë të ditarit të ish diktatorit me dorëshkrime të ruajtura në kasafortën e tij, ke bërë një gabim politik. Në foto janë familja e diktatorit dhe familia e diktatorit tjetër Mehmet Sheu në fejesën e djalit të këtij të fundit, për më shumë në faqen 16 dhe 17. Fletë ish zëvendës kryeministri Erjon Braçi, akuza qeverisë me ligj favorizuam 3 kompani në bujqësi në faqen 4. Call center blini diamante si u vodhën 5 milion euro në faqen 8. Ish presidenti i Republikës, betejat e humburat të Tiranës, Bamir Topi nxjerr librin e ri në faqen 12. Analiza nga diplomati i mirënjohur Dashnor Dervishi nga nafta e Kaspikut dhe rrugët e transportit tek pozicioni i Shqipërisë në faqen 18 dhe 19. Opinionet e ditës sotme në gazetën Panorama, fillimisht nga Preç Zogaj, ndërsa Ukraina digjet në faqen 21. Populli varfërohet, ndërsa qeveria po pasurohet nga spekulimi i çmimeve nga profesor Klodian Muço në faqen 21. Dhe në faqen 20, nga botuesi Frano Kulli, turp është rena, zoti kryeministër. Ne do vijojmë tani me titull kryesor të gazetës Fjala. 2 ditë para protestës, ngrihet bordi për uljen e çmimeve. Kryeministri Edi Rama është vënë në lëvizje për të marrë masa kundër rritjes dhe abuzimit me çmimet për ushqimet. Në një takim me sektorin privat, Edi Rama tha se do të ketë masa për të gjithë tregtarët që do të abuzojnë deri në sekuestrimin e mallit. Nesër është paralajmëruar protestë nga qytetarët para kryeministrisë. Për më shumë në faqen 2, në foto udhëheqësi dhe shpura e tij qeveritare. Në kryet, gazetës Fjala, editoriali, si çdo të premte, firmoset nga shkrimtari Leonard Veizi, për shqiptarët që kanë frikë të thyejnë ligjin në faqen 5.
analizë në faqen 6 nga Eduard Gjokutaj. Përse në Shqipëri kemi karburant më të shtrenjtë se të tjerët? Lufta në Ukrainë, Shtetet e Bashkuara i ofrojnë ndihmë, por nuk plotëson kërkesat e Zelenskit në faqen 4. Doreqja e mundshme, Lulzim Basha ndjen vetmin, jam gati të bëj gjithçka. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha pas një heshtje të gjatë dhe trysnisë së madhe për dhënë doreqjen u shpreh se ishte gati të bënte gjithçka që Partia Demokratike të bashkohet. Megjithëse e la hapur mundësinë e doreqjes, duket se po shpreson ende për të fituar kohë. Për më shumë në faqen 3. Po ashtu, sot do të keni dhe suplementin fjala trend, nga faqa 9 dhe në faqen 11. Si te Laura Pauzini, nga la solitudine në drejtimin e Eurovision 2022. Po ashtu një tjetër shkrim është riciklojmë gjupat dhe gjinset që nuk i përdori. Pas titujve të gazetës Fjala, do qëmtojmë titujt e gazetës Standard. Arritja historike e Berishës. Kundër varësisë nga gazi i Rusisë, TAP transporton sasinë e parë të gazit prej 10 miliard metër kub në Evropë. Beteja diplomatike si kryeministër për projektin që sot i dha sigurinë Evropës, për më shumë në faqen 3. I the mafjes George Soros i loboj për non gratan, Berisha vetëm për TAP, refuzuam shumën prallore nga rusët e Gazprom. Me këtë projekt, Tirana u bë kryeqyteti i Ballkanit, në faqen 3. Pas besimit të demokratëve në 6 mars, Berisha merr mbështetjen e 70% të grupit, vota si themel i ringritjes së Partisë Demokratike dhe rikthimit në pushtet. Emrat e grupimeve në PD dhe skenari i errët që fundos partinë, për më shumë në faqen 5. Ja si e shoh zgjidhjen për Partinë Demokratike. Nuk do të kishte Ballkan të hapur me Sali Berishën. Arben Imami në mes të Tiranës, tek vila qeveritare, mbahet busti i Stalinit dhe Leninit në faqen 6. Nesër protesta del poster i marshimit popullor për të shtunën në shesh të gjithë se na u ndez llampa në faqen 8. Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Kryemalli të afrohemi me Evropën dhe të largohemi nga Ballkani i hapur në faqen 4. Zbulohet biseda eurodeputeti Brok Berishës, zgjidhja e vetme për PD është kandidimi yt në faqen 5. Reagimi i presidentit TAP, investimi i huaj më i rëndësishëm në Shqipëri, Ilir Meta, projekti rriti pavarësinë e Europës nga gazi i Rusisë në faqen 2. Opinioni për sot firmoset nga ligjvënësi Luciano Boçi, voglushja protestuese dhe debatiku i ministres në faqen 12. Manuel Sarrazin, gjermanët nuk e njojnë më Bashën si kryetar, zyrtari qeverisë federale takon kreun e grupit parlamentar Ali Beaj, zgjidhja vota në faqen 4. Instituti i Statistikave flet për rritje çmimi, por Edi Rama shet energji në krizë. Eksportet u rritën në muajin që lan pas me 49%, për më shumë në faqen 10 të gazetës Standard. Pasyra e në shtypi do të vjoj më tej me titut kryesor të gazetës Tema. Qeveria ndërhynë për të frenuar rritjen e çmimeve të ushqimeve. Edi Rama njofton ngritjen e një bordi dhe paralajmëron bizneset se do të ndëshkohen po abuzuan në faqen 3 në foto kryeministri pasi ka dhënë 10 direktivat. U paguan apo jo 150.000 euro transakcionet e komplikuara financiare vënë në vështirësi prokurorin embror Kasaj, përse Budolaja mund t'ja kaloj parat gruas, për më shumë në faqen 6 dhe 7. Nëse lufta përfundon, kriza do të vazhdoj, Ministria e Financave paralajmëron situata shumë e rëndë se ajo e pandemisë në faqen 7. Si u kryzua Kadria Zbiu në mbledhjen e biros, diskutimi e nverit ti Kadri, si u adhe sovjetikve procesin e timor të Liri Gegës dhe për më shumë do zbuloni dosjen e diktaturës në gazetën Tema. Mjegula emisionit Gjerman të partive populore europiane në sherin e PD-s, për më shumë në faqen 4 dhe 5.
Lufta në Partinë Demokratike Grida Duma rivalizon kolegun Berisha Lëvizje për të zënë vendin Bashës në faqen 4. Po ashtu, sot do të keni edhe rubrikën satirike antena brenda familjes, Muli dyshon se lekët e Gazpromit për doktorin i ka marrë Luli. Editoriali për sot firmoset si rëndon për dit nga Mero Baze, kur një ajdu të refuzon paratën, nën kupton që kanë qënë pak në faqen 8. Nga Andi Bushati, një propozim për zgjidhjen e krizës në PD në faqen 8 dhe 9. Nga Alba Maltezi, gratë e PD-s për balë shkatruesve të partis në faqen po 9. Dhe nga Ilir Yzeiri, në të njëtën faqe, Berisha si Vladimir Putin i Rusis, Basha gjithnjë më shumë si Zelinski i PD-s. Ne do vjojmë tani me titut kryesor të gazetes Koha Ditore. Vjosa Osmani e kërkon mbështetjen e Bidenit për pranimin e Kosovës në Aleancën Euroatlantike NATO. Presidenti i Kosovës i shkruan letër shefit të shtëpisë së bardhë. Në letërën shkruar Bidenit, presidenti ka përmendur argumentet kundër pranimit të Kosovës në NATO, duke cilësuar se ato nuk e marrin parasysh imperativin e sigurisë në Ballkanin Perëndimor dhe nuk i shërben interesit të botës së lirë dhe demokratike, i cili është në rrethim në rritje nga tendencat autoritare dhe politikat e tyre agresive. Për më shumë, letërën e presidentes do lexoni në faqen e parë vjuar në atë të dytë gazetës Koha Ditore. Foto e ditës marrë nga Associated Press, dje në qytetin Mariupol, autoritetet ukrainase nuk kanë mundur të përcaktojnë fatin e qindra civilve që ishin strehuar në teatrin e shkatruar nga sulmi ajror rus në qytetin pra të rrethuar Mariupol. Në foto pikërisht sulmi ndaj këtij qyteti. Zbritja e çmimit të naftës në bursë reflekton ngadalë në tregun e Kosovës. Luhatjet në tregjet e naftës raporton Sani e Jusufin, faqin e parë vjuar në atë të tretë. Monumentet e Prizrenit midis ndërhyrjeve emergjente dhe degradimit në faqen 11 të gazetës Koha Ditore. Në krye të kësaj, të përdiqme mos lejimi i martesave me zgjinisë së njëjtë mund të qoj kodin civil në gjykatën kushtetuese në faqen 2. ZPS-ja këmgull në dënimin me nga 6 vjet burgim të Gucatit dhe Haradinajt në faqen 4. Zelenski prek në pikat e dopta të Amerikanve në faqen 7. Agim Ademi lirohet, kaosi rreth Federatës së Futbollit të Kosovës vazhdon në faqen 17 gazetës Koha Ditore. Për më shumë do të vijoj me titujt kryesor të gazetës Koha e Shkupit. Bisedimet me Bulgarin, integrimi, tek pakoja 4 plus 1. Lufta në Ukrainë dhe frika reflektimeve të saj në Ballkanin Perëndimor vendosin çështjen e integrimit evropian të rajonit në krye të sfidave për momentin. Ilhan Kujçuk, eurodeputet bulgar dhe raportues për Republikën e Maqedonisë së Veriut në Parlamentin Evropian, tha se kjo çështje është diskutuar edhe në forumin diplomatik të fundit në Antalya. Për më shumë në faqen 3 të gazetës Koha. Rebalancë dhe shtrëngim të ripit në faqen 2. Profile, shoqja e bankës e nën Terezës, vullnetarja nga Hasta La Vista në faqen 17. Speciale Emiratet po shpëtojnë miliardat e rusve në faqen 16 gazetës Koha. Në rubrikën Globi, pse nuk dua të largohem nga Kievi në faqen 8. Në kryet gazetës Koha, lufta në Ukrainë dëme për fabrikat në Maqedoni në faqen 4. Sashku, mes grevës dhe protestave në faqen 5. Analiza e së premtes në gazetën Koha firmoset nga gazetari Nazim Rashidi me titullin Lifti në faqen 10. Po ashtu, sot do të keni edhe Koha për speciale nga faqen 12 dhe në faqen 16, titulli kryesor i këtij suplementi, çfarë është dhe si funksionon neutraliteti i kërkuar nga Ukraina. E fundit gazetë për sot është pikërisht Panorama Sport. Dinamo ndryshon para derbit, Halili Tiranën e kanë zili. Tekniku italian modifikon mbrojtjen, skeme re për të mundur bardhë e blut. Rëfimi presidentit me Orges Shein e mbyll shpejt Seferi për Serin A në faqen 2 dhe 3. E dogji Griezmanni
Rei Manaj, si më iku shansi i jetës tek Barcelona, për më shumë në faqen 12, në foto, lojtari kombëtarës shqiptare, dhe ai francez gjatë një seance stërvitore tek katalanast. Ciriaco dhe Selimi, lirët legendar në Fergusonët e provincave në faqen 9. Speciale nga Uvil Zajmi, Floran Vila, mjeshtri i shaut që nuk kursente as Ismail Kadaren, faqen 10 dhe 11. Vllaznia, si ndryshon ekipi me Plorin, trajneri i ri nis me Smailin nga minuta e parë, por në Rogozhin shkon pa 5 titular në faqen 5. Partizani, Kallaku, Gati, mbrojtja trazon me Metin, faqen 4. Skënderbeu, Lako, Gega, Jadel, Jaku gaboj me Melli në faqen 6. Sot në orën 12 shorti për vjushmëri në Champions League, ja 8 sekretet e 8 ekipeve finaliste. Juventus në 3 vjet grisën 775 milion, tifozët Allegria largohu në faqen 20 dhe 21. Europa e vogël, Marashkumbulla marshon drejt Tiranës, ok edhe Gjimshiti në faqen 16 dhe 17. Në Spanjë, Barça kalon Ferrin Turk dhe kërcënon Realin, fitojmë ne në faqen 16 dhe 17. Dhe Bayern Munich, rinovimi Oliver Kahn me Levën do të pimë një kafe 28 milionshe në faqen 19. Këto pra ishin titujt kryesorë të gazetave për ditën e sotme, me njëherë fjalën kolegës Romina Brau.